Pra, zgati kom sa e ki jorganin, po këtu komplet familja mundet me i, se i ka 7 ulëse. Shitet Volvoja me çmim 15.900 euro. Ka të kalu me 160.000 km, dizel 2400 kubik, i vitit 2014. Ju presim, thirrni, tash e shohim edhe motorin edhe e ka mrapa për me hap, për me pa. 7 persona, por prap ka vend për kofera kur shkohet në deti ose diçka. Pauzën vëni. Pra XC90 D5 4x4 Volvo me 7 ulëse i vitit 2014, dizel, turbo dizel normal, lëkurës i ka ulëset, kërkun s'është i dëmtum, kerri fantastik. Ju presim, thirrni, e keni numrin e telefonit në ekran.